Klerikët ortodoks mbajnë një mesh për para memorialit në qendër të Mursis, një fshat buz kufirit me greqin që u persekutua e gërgjat regjimit komunist. Memoriali nderon viktimat e komunizmit dhe u ngrit 10 vite më parë me nismën e disa prej familjeve që vuajtën burgje dhe internimet. Kryetari i shoqatës së të përndjekurve politik, Ozma Gogo, thot se bilanci ishte tragjik. Si sot të nderuara zonja dhe zotrinj, janë arrestuar një herësh 4 bashkëtarë, midis tyre edhe një grua. Në këtë memorial janë skalitur emrat e të persekutuarve të këtij fshati. 7 të vdekur në burgje, 2 të vdekur në internime, 1 i vrarë në kufi, 32 burra dhe gra të burgosur politik me mbi 1210 burg, 27 familje të internuara dhe të dëbuara nga fshati. Ky është një bilanc tragjik për një fshat. Pa përmundur këtu 20 ca mursjote dhe mursjot arratisur në Greqi. Ndërsa Simon Miraka nga Autoriteti për Informim mbi Dokumentet e Sigurimit të Shtetit tha se memorialet janë të rëndësishme për të ruajtur kujtesën e dhjetra viktimave që u sakrifikuan për një Shqipëri të lirë dhe demokratike. Japi një mesazh sepse janë ballafaqimi me të kaluamen në mënyrë që ajo histori e dhimbshme që ju ka vesh me të zeza, jo vetëm ju, po shumë nana e motra tona, kjo histori mos të përsëritet më dhe brezi që do të vinë ketë një demokraci të konsoliduar. Kryetari i shoqatës së të përndjekurve antikomunist në Bilçika tha se çdo nderim për shtresën e të persekutuarve duhet të jetë përgjegjësi dhe detyrim i shtetit dhe i shoqërisë shqiptare. Prandaj çdo nderim, çdo gjë që i jepet sa shtresë, trashëgimtarëve tyre nuk është nder, nuk është lëmosh, është një detyrim. Zoti Çika kritikoi ashpër një vendim të fundit të qeverisë shqiptare që i përjashton trashëgimtarët e të përndjekurve nga dëmshpërblimet. Ndërkohë banorët e Mursisë sollën dëshmi për të afërm dhe prindërit të tyre të persekutuar dhe të burgosur. Disa prej viktimave të pushkatuara nga ky fshat nga regjimi komunist ende nuk janë gjetur reshtrat. Për Zërin e Amerikës nga Mursia e Sarandës, Raymond Kola.